Po! Zuar fesën në Bulqiz. Kemi fesën e Minjeras dhe fesën e qytetit të Bulqizës. Fesë ka Bulqiza. Për përndetje. Ja. Të kapi! Vizot i shpis? Unë jam 55 vjetë, po unë nuk e praktis asjen. Shumica qytetarve këto punojnë minjera, po? 37 vjetë. 37 vjetë, minator. Po. E që i hynë në asaj punë dhe mushën e... Po. Sporti jonë është veç me dalë me gjyru.